Nga shenjat në dhjem të kiametit është kethretu shoh, kur do shpërndot kopratësia në mesin e njerëzve, kur njerëzit do të bëhen kopratës, do të shrëngut, do të frigën nga dunjoja, do të kenë frikë nga varfëria, do të mendojnë se nëse ata japin, do të mbeten pa heqë për vete, do të lidhet zemra e tyre me dunjo, do të ketë pasuri të mjaftueshme, ta jeton një ymër e ti mbeten hala, do të ketë frikë me dhonë sadaka. Do të ketë frikë me dhonë sadaka. Sot në zamanin tonë të nderum, sa njerës i dim në vetë, i din Shkupi, i din Macedonia, i din edhe Balkoni, kanë pasuri, kanë pasuri me jetu 5 ymra, ka 70 vjetë, edhe mos mu hargju pasuria, e nga në tjetër përsëri, nuk janë njerës që duken në bëmirësi, që dalon në bëmirësi. E nga në tjetër të ndërum, shumë shembol të freskët e kemi tani në ditën tonë, sot e pyta me qëllim, o të borin e gjamiz dhe i thash, a lip dikush fitra ka 100 dinar? Tha valla lipin. Ka 100 dinar lipin fitra. Tha lipin do, edhe qka bëjnë, edhe pse s'ka 150, 200, 300, sa janë, nuk o me rëndësi, edhe pse nuk ka, qka bëjnë, thot hoqë, i ka pesantar, thot një e merë 200 dinar, dy i merë ka 150 dinar, që apet barabar 500 dinar të i bojë. Shë një qëfar hile. A nëse marmi në edhe analizojmë sofrën e iftarit tonë, se kjo bëtë si pas standardit të njerëzve, e shojmë të sofrë e iftarit, kur s'ka qenë më imbushën dhe stërmbushën më ushqime. Me tinin, kuj kemi? Me tin? Me tini që punon komunalisë, ku është? Me tin, kur gjunë më shumë të ushqim, kalëzëm shtash, se ti të kardë rejnde? Në Ramazan, apo? Me tini punon dërmanjën komunale, publike, komunalisë që i themi na, edhe e vërteton, dhe thotë se më shumë t'i gjuhë të shimë në Ramazan. Bërdokët nuk janë të mbushra me kartone, me hekra, me atë, me ketë, me ushqim. Katastrofë e madhe, angana tjetër, insistojnë me mishe me shpirt, me bohire dhe të sadakatul fitri, mos me dhonë si duhet. Kjo të regon kopratësin e njerëzve. Mundoj me mishe me shpirt, me bind hoxën, se du të me pas fitra dhe matë njëra. Që është shumë simbolike. Që ndështë a ushqimin që e gjumë për gjdo ditë është 1.000 dinar. E aj, për 30 ditë që ka gjuru, zdo mi dhonën, zotënia 150 dinar. A në ditë gjumë 1.000-2.000 dinar ushqim gjumë, mas rafë banë. Thotë Muhamedi s.a.s. min eshrati sa'a e njëdhëhar e shuh. Nga shenjat e kiamet është të shfaqet kopratësia. Të shfaqet kopratësia, njerëzit do të bëhen kopratës. Do të frigen me dhonë dhe nuk do të japin. Dhe vallahi, këtë e kam të studiu me që sa vite që jam imam. Që sa vite që jam imam, punët e mdoja në Shkup, nuk bëhen me pasonikët. Punët e mdoja në Shkup i ban kategorie e mesme. Nuk i bëjnë pasoni, këtë të dini. I bëjnë kategorie e mesme, fatkeqësisht. Ndërtimin e xhamive, mirëmbajtjen e xhamive, sadakat që i për në përhasrat e xhamis, mirëmbajtje o xhallarve. Bëhet me kategorinë e mesme, jo me milionerat e tonë. Fatkeqësisht. Do me thonën, ma shumë japin njerëzit që i kanë rogën 250-300 euro si kategori, se sa milionerat që i kemi, të pasurit që i kemi. Më pëlqejti një fjale një hoxhës së Shkupit që i kishte dhonë si propozim para gjithve,
Me siguri ka ndonjë arsye saj një pjesë të madhe të milionerave i kanë xhami, kishte thonë ka mundësi këtë vit me mbledh sadaka në xhami e me vadhon zënginave që të vazbut në zemrat ka pak. Ai kishte thonë si vjet në Ramazan, kishte thonë me vazbut zemrat ka pak zënginave. Kjo shifet në çdo sferë. Kjo shifet në çdo aspekt. Një njerë që është me rrugë mesatari, jetë qëtë 500 dinar jep në asër, ajë që është i pasën qëtë jep 200-300 dinar, apo edhe 500 dinar jep. Matë, shtinjët matë që është me rrugë 300 euro. Ti vloj dashër ditën e ki 1.000 euro. Ti dushmi dhonë 1.000 dinar, 1.500, mu bo shemë më i mirë, 3.000 dinar dushmi dhonë. Ti jep si pas standardet tënë, edhe të meselja e fitrave, nuk do me thonë se për te 300 dinarëve është haram me dhonë. Ai që është i pasën e jep fitrin edhe 1.000 dinar njeri. Dhe kjo është ma i mira. Jo e me dalë me qitë qalëm se ka dhonë 300 dinar fitr ka dhonë. A një iftar që e jep me saltanatët e veta e ka 2-3.000 euro. Këto meselje kështu regulonë dinin tonë. Jo e me qitë qalëm se ka dhonë 300 dinar fitrat. 300 dinar fitrat unë i japë. Që jam me rogë, e ti që je me rogë, ti që Allah të kanë deru e të ka dhonë më tepër, fitre jo të është maj madhe. A të kanë bo për një klasë mesatare, jose ajo për kufizot. Pse ka dhonë në hak hoxhe, një njeri që ka rogë për Ramazan 500 dinar, ti që je i pasën, mos me ndonë sepse i ki dhonë 1.000 dinar, ke bo nomin. Ti të ka dhonë zote, të kanë deru më tepër, duhesh me dhonë ma tepër, si pas asoj që ta ka dhonë Allahu Azza wa Jalla. Andaj, o të nderum, 100 dinart e dikujna të Allahu Azza wa Jalla janë matë mëlloja sa 1.000 dinart e dikuj tjetër. Pse ki i ka pas 200 dinar në gjep, e ka dhonë gjysmën e pasuris, i ka dhonë 100. A i ka pas 1 milion dinar në gjep, i ka dhonë 1.000 dinar. Skrasot, ki 1.000 dinar që me ketë 100 dinar që në këti. Në dinin tonë, kështu këshiren meselet. E kopratësia të ndërum nuk ban mu shfaq, nuk guzon mu bot dukuri e jona, se na imi umet i gjymer të lëkot. Na, elhamdullah, këtë meselën e kam thonë, elhamdullah, shushëria jonë, poplë jonë janë shumë mirë, zotë i ndërav dhe vabekov pasurin, po besoni që mundet ma mirë me qenë. Besoni që kjo duket shumë mirë se klasa e mesme e mbanat balansin, se me mbet për të pasurit, sa japin dhe si japin, o shumë problematike. Mbetemi askund. Mbetemi askund. Sa aj pse jep për xhami, mendo se du të mu bo pronari xhamis. Aj pse jep për hoq, pse jep një dhurat hoqës, mendo se hoqa du të mu bo shërbetori i ti. A ti mos guzën në jakësi. Pse pe 2 milion euro, ja ka do 100 euro hoqës bakshesh. E hoxha është ashtë më bo robi ti, e më mësë me gudzu ati kur gjomi, i thonën haram, më fejnë me abo dinin halale dhe halale. Të e më probleme tonat që na duhet kadal me fillu me shëru, mu këshilu me njëri tjetrin, mu përmisuna, dhe se cilë si pas standardet të vetë të jep edhe sadakon e vetë. Thotë Muhammedi sallam, la jezdadu l'emru illa shidda, wa la jezdadu n'nasu illa shuhan. Thot, gjdo vakt, zaman që vjen mas tjetërt është më e rëndë se ajtë që ka shku. E do të njerëzit vetëm e vetëm do të bënë më kopratë se më kopratë. Vetëm do shtot kopratësia më tepër e më tepër për gjdo ditë. Andaj duke ditë na se kopratësia është në shtim e tepër, në rritje e sipër, na du të me u këshilu. Që këtë invazion të rritje së kopratësisë, me e paksu dhe me e zhduk. Me e paksu dhe me e zhduk. Dhe nga dal me e zbut këtë ves të keq, ves i cilë nuk i ka hije muslimonit dhe besimtarit. Dhe kjo kooperacio vëzër shifat në gjdo sferë. Imi në Ramazan, unë e shumë ashiqare do të flasë. Shifat të këfitrat. Shifat të kësadakat. Shifat numrat. Ato numrat gjitha kalëzojnë. Shifet të haki hoxës. Shifet kjo, është i qare. Me gjitha gjallartë që kam bisedu
muhabet temat lira, ndë njerë edhe na xhallar bëjmë muhabet për pare. Ju thesha, si kini pas ma herët rendin me e grumbullo hakin e hoxës? Thot hoxë natën e arifës, apo ditën e arifës, apo ditën e fundit, në dersin e fundit, qërësia u mushke me pare. Dhe e kini mëri gjithë vaktin, edhe në sicull e kum pa, sultan Murat, e kum pa vetë me sytemi, me në elona dilshin parët, që ishin haki hoxës, një e pash njëtë, i kum pa në vetë, që to si thmija më konën gjemati këtyre, gjamiave, edhe një sabek. E shtash të ndërum, vetën një tregova aptazi, se për një muj që kanë shërbi katër imama në gjami, hafiza o gjallar, në fletoren për hak të hoxës ishin mleth 300 euro. Si vjetë janë 7 që shërbejnë në gjami. Ta shokët mi sa të të mlidhët. Ka me ka dzut ditën arifës, ditën e bajramit. Allahu na bëfë ma gjymert, ma zëmër gjon. Allahu na edhash të miret e dunjos dhe ahiretit. Lusë Allahu na zogjel që të pasurit tonë, Allahu aloh ma të pasur t'i ban. Pasurin e tyre Allahu ta bekon. Lusë Allahu na zogjel që të varfërit tonë, Allahu t'i pasuron. Tu ashton mirësit, begatit dhe t'i rahaton nga kjo të lash dhe vështirësi. Dhe lusë Allahu na zogjel, si se dhe prej neve, t'ja bën nasip që t'jeti knaqër dhe razime atë që Allahu ja ka përcaktu dhe ja ka qu se resk.